Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka prezentuar kandidatët për kryetar bashkije në Pogradec, Devoll, Pustec dhe Maliq, respektivisht Eduard Kapri, Bledion Nalbani, Mihallaq Apostolovski dhe Xhevdet Belishta. Basha e ka konsideruar ofenduese për shqiptarët deklaratën e kryeministrit se shqiptarët janë të varfër sepse kanë varfëri e spiratash. Fyerja e kryeministrit ndaj popullit të tij, theksoi Basha, është e njëjtë me deklaratat e ultranacionalistit serb Nikolić. Problemi i shqiptarëve, tha kreu i Partisë Demokratike, nuk janë aspiratat, por qeveritarët e paaft. Kryeministri i keqes nga Tirana tha se fajin për varfërinë dhe për krizën ekonomike e kanë shqiptarët sepse ata janë një popull pa aspirata. Ti thua shqiptarëve një popull pa aspirata do të thotë tjesh. Jo vetëm cinik, arrogant dhe i pashpirt, por të fyesh një popull tërë siç nuk e ka bërë askush, siç e ka bërë vetëm Nikolići dhe paraardhësit e tij. Fajin për krizën ekonomike nuk e kanë shqiptarët, por e kanë ata që sollën papunësinë, që sollën taksat e larta, që mbyllën dyert e bizneseve. Kjo është thelbi i të keqes që ka kapur sot përfytin shqiptarët, që ka kapur përfytin ekonominë tonë dhe që po shtyn njerëzit dhe teksodit. Shqipëria reale, tha Basha, është larg Shqipërisë që jetojnë pushtetarët tanë. Qytetarët vuajnë për bukën e gojës, ndërsa qeveritarët jetojnë në luks të shfrenuar, si pasojë e korrupsionit galobant ku janë zhytur. Ju gënjen mendja se me fasada, me truke propagandistike mund të pikturoj një Shqipëri ndryshe nga kjo që prekim ne ditë për ditë. Nga kjo që prekni ju ditë për ditë. Shqipërinë e halleve, të mundimeve, të derteve, Shqipërinë e papunësisë, të varfërisë që shtohet e thellohet dita ditës. Nuk kanë si ta kuptojnë realitetin, sepse vetë jetojnë në një botë tjetër. Vetë janë zhytur në një luks të paparë. Zgjedhjet e 21 qeshorit, theksoi kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, janë mundësia e qytetarëve për të ndëshkuar me votë të keqen që ka pushtuar vendin e ka shtyrë qytetarët drejt emigrimit. 21 qeshori është dita e ndarjes me votë plebishitare të gjithë qytetarëve të lirë nga regjimi i varfërisë dhe i mjerimit, nga regjimi padrejtësisë dhe i fjalës pambajtur, i pesprerjes qytetarëve, nga regjimi mashtrimeve dhe i dështimeve, i pashpirtësisë dhe i cinizmit pa kufi.